6 persona me lidhje gjaku mes tyre biznesmen të njohur si edhe një futbollist janë arrestuar në Durrës për llogari të autoriteteve italiane në kuadër të operacionit Rikarika 2013, operacioni antidrog i shtrirë përmes tre shteteve, Shqipëri, Itali dhe Gjermani, në total ka çuar në pranga 25 persona, që të gjithë të akuzuar për krijim të organizatave kriminale dhe trafikim të lëndëve narkotike. Të organizatë kriminale nga korriku i 2013 e deri në qershor të 2014 ka trafikuar të paktën 15 kg kokainë, e cila importohej nga Holanda, e shpërndahej më pas në tregun italian. Pothuajse çdo javë shuma të mëdha parash deri në 300.000 euro dërgoheshin nga Italia drejt Shqipërisë. Grupi personave të arrestuar në Durrës mësohet se kishte aktivitet në fushën e ndërtimit, peshkimit e karburanteve.